Benet Bendo, 19 vjeç. Benet Bendo ishte rreth 2 vjeç kur për herë të parë shfaqi shenjat e spektrit autik. Sot Beneti është 20 vjeç dhe ka përfunduar arsimin e mesëm. Nëna e tij Mimoza na rrëfen kalvarin e vuajtjeve për t'i dhënë për kujdesje djalit, i cili në moshën 12 vjeçare u prek edhe nga epilepsia. Vështërsia më e madhe është ajo ekonomike. Unë prej 15-ish jam e papunë. Dhe puna ime është Beneti. Spektrit e autizmit ju bashkangjite dhe epilepsia është shumë e vështirë të jetosh me një fëmijë që nuk e di se kur atë e zakriza. Familia Bendo me 4 anëtar jetojnë me qira dhe me të ardhurat 50.000 lek, ku 22.000 janë kempi i Benetit. Mimoza, e cila paguat si kujdestare, e shqetësuar thotë se nuk ka siguracion për të përfituar pension në moshë të thyer. 217.000 lek që ne marim është shumë e vogël, është gati gjysma e rrogës minimale të një punëtori. Tjetër gjë që unë dua të theksoj është edhe siguracioni. Shteti deri më tani nuk e ka njohur për kujdesjen e fëmijëve me autizëm si mbështetje që ne na ofrojnë sigurime shoqërore që kur të vi koha e pensionit të mos ngelen pa pension. Momentalisht unë kam që vjet në prill që burri ka dalë në pension. Dhe me një pension 300.000 lek dhe me një përkujdesje të Benetit, kemp të Benetit 200.000 lek me 500.000 lek, më thuaj ti nëse mund t'ja dalë një familje me 4 persona. 2 vjeç ishte edhe Laerti kur spektri autizmit reflektoi shenjat e para, si fëmija i parë një çifti të ri prindërish. Lajmi përjetuar rënd, shkurte Alika i po ashtu ngre shqetësimin e mbështetjes financiare. Ka pasur shumë vështirësi. Se një orë të rapin shkon diku te, tani ka vajtë më shumë, po te 15.000 lek ora. To i kishim të rapin intensive që duhe shumë minimum me 5 dit në javë. Sot në ditën ndërkombëtare të autizmit, dy djemt pavarësisht sfidave tregojnë se nuk janë dorëzuar kur. Beneti për një javë punon si ndihmës kamarier, dërsa Laerti është në klasë të 7. Puna gjithmonë ka e curë mirë, edhe tani për tani do të vazhdoj. Sepse të rish në shpi, është e kotë se fiksojsh pas celularve. Çfarë do bësh ti kur të rritesh? Unë do bëhem profesor fizikulture. Psikologja Marcela Lekli shprehet se pranimi i fëmijëve me spektrin autik tek prindërit mbetet një sfidë për familjet shqiptare, faza e cila do të ndihmonte për ndjekjen shëndetësore. Shumica e prindërve nuk e pranojnë që kanë fëmijët me spektrin autizmit dhe nuk e pranojnë të trajtohen në mënyrë të menjëhershme. Sepse trajtimi me një hershëm ka progrese shumë të mira në të ardhmen. Në Shqipëri të prekur nga spektri autizmit përbëjnë rreth 26% të numrit të përgjithshëm të fëmijave me aftësi të kufizuar.